Këtu kanë delegacioni ka ardhur me uniforma nga Kleçka dhe janë vendos. Këtu kanë biseduar gjatë me delegacionet e huja. Pasandej janë veshën në rroba civile, ndërsa i tërë fshati dhe i kanë pritur me duartrokitje dhe përcjelljen e tyre u bën mënyrë madhështore. Qa kanë biseduar mrena, atë nuk mund ta di. Ato kanë qenë mshefësit ushtarake, ato s'mund me ditë askush. Vetëm ata të cilët kanë qenë pjesëmarrës të. Kjo shtëpi që po e shihni ka qenë i vendosur shtabi, një pjesë e shtabit politik të UÇK-s, ku atë ditë kur kanë vendosur për të shkuar në Ramboje, kanë qenë delegacione të huja, ambasadat të gjitha që kanë qenë të përfshira këtu, për ta bindur UÇK-n për shkuar në UÇK, në Ramboje. Të gjithë pjesëtarët apo pjesëmarrët se kanë marrë pjesë në konferencën e Rambojes, mund të ceki ka qenë Hashimi, Jakupi, Rama, ndoshta harrojnë ndajkun se ka qenë një kohë gjatë, me emra, Adem Grabovci, më sa kujtoj.